Rikthehemi sërish në studio në këndin e intervistave të emisionit Koha për të zgjuar. Bashkë me mua në studio është zoti Artan Lame, drejtori i Aluizit. Mirë se erdhët këtë mëngjes. Është një mëngjes që dhe sigur ta dinim sot Aluizni me listat e tij ka bombarduar faqet e para të gazetave. Disa thonë 5.000 veta kanë gati leje, disa thonë 4.000, disa sjellin shifra të tjera. Sa vete realisht marrin legalizimet me këto lista? Në fakt, këto listat, mirë se të gjej bashkim, kam kënaqësi të dëgjoj zërin dal vivo, sepse çdo mëngjes të dëgjoj nga radioja edhe nga televizioni. Lista ne botojmë gati për ditë, edhe ndonjëherë mund të jenë bërë dhe pak të mërzitshme për ata qytetarë që nuk ju intereson, sepse ata që ju intereson i marrin gjithë interes, sepse mundohen të kërkojnë të gjejnë emrin e tyre. Dhe mos harrojmë që është nga mënyrat më efikase në një vend ku posta ka ato probleme që ka, me gjithë impenjimin e saj, por nuk është thjesht çështja e impenjimit të postave, sesa është çështja e mungesës adresa. Ne s'kemi akoma adresa, këtë e dim këtë histori, dhe njoftimet që ne çojmë zakonisht me postë pra qytetarëve në shtëpi, o kthehen mbrapsht pa adrese pa njohur, ose nuk kthehen fare, treten, humbasin në detin e madh të problemeve shqiptare. Kështu që një nga mënyrat më efikase pastaj për të lajmëruar njerëzit janë gazetat. Dhe prandaj i botojmë gjithmonë, nuk mërzitemi, ndonjëherë kur ribotojmë edhe listat atyre qytetarëve që nuk janë paraqitur, pra janë botuar një herë dhe nuk janë paraqitur, ribotojmë. Janë të qytete ndryshme, ndoshta prandaj ka ndodhur kjo sot për gazeta, pra jep një numër, sepse varet se sa, në një gazetë kanë shkuar listat e 7 qytete, këtë tjetër kanë shkuar 8 qytete, dhe kur i bashkojnë, njerëzit dalin 5.000, i dalin 4.000, numër goxha i madh. Numrat janë të mëdhenj, sepse ky është një proces që vazhdon të prodhoj pafund, të japë pafund produkt. Normativa jonë aktualisht është në rang republike, janë rreth 3.000 legalizime në muaj, që do të thotë që çdo muaj 3.000 familje shqiptare marrin lejen e legalizimit dhe mbyllin një problem. Edhe kur thua këtë, unë të garantoj pastaj që ata që na dëgjojnë sot, garantoj që nuk është asnjë nga ata që e ka mbaruar legalizimin. Do të ata që e mbarojnë e mbyllin këtë kapitull edhe presin kur do ketë një njoftim për kapitullin tjetër, ta zëmë regjistrimin apo për urbanizimin e këtyre zonave e kështu me radhë. Por është në atë shkallën tonë për të shkuar përpara, është një nga shkallaret ku ne duhet patjetër ta vëmë këmbën, që është legalizimi. Pra këta 5.000 veta sot kanë emrin, por vazhdon një praktik tjetër, besoj, për ta përfunduar gjithë procesin. Cilat praktika që i kthem një ta mbyll mirë këtë se ti je lajmtari i Shqipërisë. Dhe ke gazetat i ftoj të gjithë ata qytetarë që kanë ende problemin e legalizimeve, që kanë ndjekur me drejtorinë për kace në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Shkodër, në Saran dhe kudo qoftë, që kanë ndjekur dhe që e shohin që ka shkuar drejt përfundimit dhe që shohin që nuk marrin njoftim, le të ndjekin sot jemi e hënë, këtu kam panoramën, faqet parë Shoku Sali, në brenda po ta hapësh janë lista, janë po që nga shumë. Edhe që nga dhe sipas qytete, Tiranë, Kamës, Durrës, Kruj, Kavaj. Po, ishte shumë orientuar lista në gazetën Panorama, po. Na ndihmoni sepse bashkarisht, unë e them gjithmonë, bashkarisht mund të heci përpara me këtë punë dhe ta çojmë deri në fund. Kështu që kontrollojnë listat, ku gjen komshiun, merren telefon, shikoj të kishte dalë emri, thuaj këtu fillon që nga Visarion Josif Traja, Visarion, po më dëgjon shko sot ke në Tiranë të marrësh lejen e legalizimit, apo çfarë të them tani, Kamës, Gjylke Ali Aslani është emri i parë, me gjeni Durrës, Ylli Abdullah Toska është emri i parë i listës Durrësit, Kruj, Emiralda Filip Lyçi, Landi në Kavaj, Landi Isak Biçaku është emri i parë në lista e Kavajës. Pra shkoni, filloni, paraqituni të riqnin listat sot e kështu me radhë se vazhdojnë gjithë qytetet deri ke i fundit kush kanë nxjerrë sot. Emri i fundit në Saraj, në Sarand, Albert Mihal Qeraj, shkot marrësh lejen e legalizimit. Kjo është logjika e përgjithshme. Pra ne legalizimet nuk është një gjë që bëhen nga shtëpia.
çdo qytetar të rinë në shtëpi dhe të presi tani kur do bjerë nga qielli, nuk i bie. Edhe nga zyrat tona nuk bëhen. Duke bashkëpunuar dhe tani po bashkëpunojnë, edhe ti po bashkëpunon, që as të ke shtëpi për të legalizuar? Jo. Atë nuk ke shtëpi për të legalizuar dhe ti po bashkëpunon me ne tani sepse është një ndihmë që japim qytetarëve. Bashkarisht e çojmë përpara procesin dhe do ta përfundojmë. Po si shkon përpara procesi? Pasi ata marrin lejen e legalizimit, ku duhet paraqiten? Leja e legalizimit në fakt tani që përpara 2 vjetësh ne kemi bërë një lehtësirë tjetër që është nuk ka nevojë fare të paraqitet tek ne për të tërhequr lejen e legalizimit, po ai duhet vita marrë që ta ketë një kopje në shtëpi që atë fletën e verdhë që e kam dhe të jem në rregull, por vetë një kopje të lejes legalizimit me gjithë dosjen e çojmë direkt në hipotekë. Pra vetë Luizni e çon në hipotekë, në zyrën e regjistrimit pasurive paluajtëse për të bërë regjistrimin. Dhe pastaj nëpërmjet pasi bëhet regjistrimi, thirret qytetari, thuhet hajde të marrësh direkt tapin e shtëpisë, pra atë quajmë tapit të shtëpisë, pra certifikatën e regjistrimit, ku paguan dhe tarifën e regjistrimit. Pra janë 2 faza. Njëra është që është leja e legalizimit, pra të ka dalë leja e legalizimit. Hajde ta marrësh një kopje në qoftë, s'do ta marrësh, mos hajde ta marrësh një kopje për çdo dokumentash, për çdo kredi, ta kesh në shtëpi. Po mjaft qytetar. Dhe ndërkohë shkon kopja tjetër shkon në hipotekë. Qytetar nga qytete të ndryshme më ankohen që shkojnë në hipotekë. Shkojnë edhe vetë qytetarët apo e bën Luizni këtë praktikë? Atëherë jo, çuarin në hipotekë bën Luizni. Pa diskutim. Pastaj natyrisht që aty tek hipoteka pa dashur të rëndoj njëri apo të spostoj faj, sepse shteti është një dhe nuk ka të thojë që kjo zyra më funksionon, kjo zyra s'më funksionon. Gjitha zyrat e shtetit do të funksionojnë njësoj. Këtu hapim një kapitull pastaj të madh, që do doja ta diskutonim më vonë, më mbrapa, se jo më vonë, po më mbrapa, që është problematika që ka hipoteka, por qytetari edhe kur thirret pastaj ke hipoteka për të bërë, sepse hipoteka o të thret për të thënë që hajtë marrë certifikatën e procesis, pra ka mbaruar gjithçka, o të thret për të thënë që shiko, ka dalë ky problem, ke një mbivendosje, duhet bësh pronësimi i shpronarit, se të mos harrojmë që kemi dhe një proces shumë të rëndësishëm që shteti e mori përsipër, që do të thotë, nëse kemi këtë tokën që është me kuti ku ke ndërtuar, që ka pronar, atëherë o do të lirim ziu me pronarin dhe kur ta zgjidhësh hajde ke ne, ose ndërhyri shtetin mes kur u bë ligji, dhe thot shteti, ti do ma paguash tokën mua nëse është tokë me pronar, po që toka jote as kesh paguan, ti do ma paguash tokën mua me çmimin e reduktuar, dhe unë pastaj këto para me vlefë të plot do t'ja jap pronarit. Pra kjo ishte mënyrë pronarit truallit. Kjo ishte mënyra që u gjet për të shmangur përplasjen midis pronarëve të trojeve dhe shtetit. Por kjo bën që për shkak të problematika në dokumentacion, në trashëgimi, në historinë tonë të gjatë me pronat, të ketë probleme tek regjistrimi prona në hipotekë, kështu që dalin jenë mbivendosje, dalin problematika, hecën më ngadalë për procesi i kompensimit pronarit për të mbyllur procesin e kalimit pronësisë parcelës për qytetarin tjetër, e kështu me radhë. Këto janë arsyet kryesore për cilat thirret, si më thënë, në hipotekë. Por, me që thash, me që premtova që më mbrapa do ta hapja, unë kam thënë në raste të tjera bashkim, në fushën e pronësisë, trashëgimia që kemi në prona dhe trashëgimia që kemi në zyrat e regjistrimit pasurive të paluajtshme është jashtëzakonisht e keqe. Në fushën e hartografisë dhe të gjithë sistemit të regjistrimit prona në Shqipëri, jemi në pragun e një katastrofe të vërtet, të një mullarit pafundëm mbivendosjesh, pronash, historish, sherresh, gjyqesh, me amendja të ka bërë vaki, sa vjet u bëre me këtë emision? 22. 22 vjet. Bën vaki të ketë ndonjë ditë që nuk ke pas probleme pronash? Jo, është problem i përhershëm. I përhershëm. Në një formë, në një tjetër. Po, natyrisht, edhe situatat e prona janë pafundme dhe tipologjitë e prona janë pafundme. Legalizim shtëpie, regjistrim prone, gjyq, kthim prone, kompensim prone, më mori shtëpinë, më ka marrë truallin, nuk na ndajmë pronën në hipotekë, kështu me radhë, pafund. E gjithë kjo vjen për 2 arsye kryesore. E para se ne shqiptarët, Shqipëria në përgjithësi si shtet një, kur nuk ka mbyllur procesin e regjistrimit të pronave
në regjistrat kadastrale. Duke filluar, kur them kur, duke përfshirë nga qeveria e plakut Vlorës e deri më sot. Ne nuk e kemi mbyllur akoma. Para lufte, pra flas para 44-s, shteti asaj kohe e filloi si proces, nuk arriti dot ta mbyllte, nuk arriti dot ta mbyllte. Pas 44-s, komandanti si duhej shqiptare të mbyllte pronat, se thoshte i kam gjitha këtu nuk më duhen fare të regjistroj, i kam gjitha këtu. Pas 90-s ne filluam seriozisht të regjistrojmë pronat. E filluam ne si nevojë, po për të regjistruar nuk e regjistruam asnjëherë. Dhe situata, ky kaos 100 vjeçar na ka sjellë në këtë rrëmuj që sapo the ti dhe që çdo njeri që ka të bëjë me këto fusha, por jo thjesht me këto fusha, por edhe me ekonominë, sepse vetë regjistrimi i pronave, historitë dhe sheret e pronave bllokojnë lloj-lloj investimesh. Ato historitë tona që është tokë babe apo tokë me letra. Është pa gjyq është me gjyq, ose shkon atje. Dëgjoj investitor nga gjëra nga më të çuditshme, që thonë teknologjia e sotme për ta kuptuar dhe ti se si funksionon kur do të marrësh një pronë për të ndërtuar një linjë prodhimi, është që dakor do merresh një 2-3 vjet, 5 vjet me letrat. Dhe pasi i mbaron këto letra që ti mendon se i mbarove, duhet të shkosh ke prona, të vësh 4 kuj dhe ta rrethosh dhe të presësh. Pra jo të fillosh punë, po ta rrethosh dhe të presësh tani se fillojnë dalin pronarët fantastik. Njëri që vjen thotë që shiko se e kam të gjyshit, unë këtë nuk e kam me letra, po është e gjyshit. Mos u afro këtu se jam unë. Tjetëri vjen dhe thotë që po bëj letrat, po jam gjysh me atë që i ke boti letrat dhe është dhe i tjetër. Pra duhet presësh dhe një periudhë kohë të shohësh se mos dalin nga ferra gjitha pronarët e tjerë. Dhe pasi të kesh mbyllur dhe me këta, atëherë ti mund të fillosh investimet. Nuk mund të flitet për një ekonomi të zhvilluar, kapitaliste, të sigurt, në këto kushte. Situata është jashtëzakonisht e keqe. Po këto legalizimet mos e bëjnë akoma më të ngataruar këtë punë apo është një nga stresat? Është një nga stresat. As e thjeshtojnë, as e rëndojnë. Është një nga stresat që do zgjidhur. Do të thënë, në këto 10 stresat, kthimi pronave, legalizimi, pronat e vjetra, pronat e reja, pronat e privatizuara e kështu me radhë, gjithë këto stresa që duhen hedhur në një hartë të saktë, që ne sot nuk e kemi si Republikë, një hartë të saktë. Gjithë të shtres, një nga të shtresa është dhe legalizimet, që për fatë mirë, harta e tyre e legalizime është e saktë. Dhe një nga një këto shtresa duhet i saktësojmë dhe t'i hedhim në një hartë të Republikës, të saktë që nuk e kemi dhe atë. Pra, kjo është situata që aktuale. Dhe është, unë e them gjithmonë, hapur fare qytetarëve. Situata e gjithë sistemit hartografisë dhe sistemit pronar në Shqipëri është jashtëzakonisht e rëndë, do vazhdojmë ta vuajmë edhe disa vjet, duke pasur vullnetin për ta ndrequr. Se pa vullnetin për ta ndrequr mund ta vuajmë gjithë jetën edhe mbledhim mendjes se ajo është një mënyrë që nuk do t'i ndreqim ndonjëherë, zgjidhuni me njëri tjetrin, zgjihet lamja me bashkimin, po e zgjidhen me njëri tjetrin mirë, po se zgjidhen shkojnë ke Forti Lagjës dhe edhe ajo është një mënyrë. Meqense kemi zgjedhur mënyrën tjetër që ta përballojmë si problematik, atëherë me keqardhje duhet të them që do vazhdojmë të vuajmë edhe 2 ose 3 vjet të tjera me gjithë vullnetin kolosal për ta që po shpreh qeveria për ta vënë përpara si problem. Po punohet në këtë drejtim apo jo? Puna është e jashtëzakonshme, do jetë dhe më e madhe, është e jashtëzakonshme pse? I ftoj gjithë ata që janë në shtëpi tani dhe që na dëgjojnë dhe që kanë probleme për shkak të hipoteka, të thonë të paktën minimalja. Në këtë një vit të fundit, a ka ndryshim në pritjen e qytetarëve? Që do të thotë, qofse ti shkojë në hipotekë dhe as të numëronte fare njëri mund të rrijë edhe 2 ose 3 vjet, çoje letra, ktheje letra, çoje letra, ktheje letra dhe nuk të vinte fare përgjigje, tani të paktën përgjigja brenda, të paktën hallka e parë. Pritja e qytetarëve dhe trajtimi i ankesave ka ndryshuar në mënyrë absolute dhe këtë e them fare hapur dhe me kurajo përpara qytetarëve. Prapë me gjithë problematikat që ka. Por shumë ankesa. Pafund. Veçanërisht nga Lushnja, nga Gjirokastra ka pasur. Prit, po ndajmë dy gjëra njëherë. Pra, e para njëherë pritja koha dhe përgjigja. Po. Të paktën të marrësh përgjigje që e keni gabim. Po. Do të thënë, nëse ti deri tani e bëje kërkesën dhe numëron të njeri, të paktën tani brenda afatit 10 ditor që ka hipoteka për të përgjigjur, të vjen përgjigja, i dashur vëlla, e keni gabim hartën, ose do ribërë harta në atë zonë, që është hapi i parë. Bëhet fjalë për shifra kolosale, mjafton të kujtoj për shembull bashkim që
nuk I kam të shifrat e fundit, por po të kujtoj shifrën kur Tirana bëri 100.000 vetëm si vjetë, nga janari diku në 5 maj më duket, arriti numrin 100.000 të shërbime ndaj qytetarëve. Pra 100.000 shërbime, vetëm hipoteka e Tiranës, ndaj qytetarëve brenda 4 muajve. Bëhet fjalë për shifra kolosale përballjet me publikun, për shkak se edhe një pjesë atyre 100.000-ve, pas 2 javësh I ka prapë ke dera, sepse letrat që ka hipoteka I ka me probleme. Pra vërtet të paktën tani të kthejmë përgjigje, por edhe një pjesë atyre përgjigjeve është për të korrigjuar, jo thjesht përgjigja, por për të korrigjuar në themel dokumentacioni që mbart hipoteka, që është me probleme. Po para se kohësh u dha njoftimi që do të unifikoheshin në të njëjtën godinë Agjencia e Trajtimit të Pronave, Aloizni, Hipoteka dhe do të koordinonin pikërisht për të evituar mjaft të sërollatje. Çfarë është bërë në këtë drejtim? Ajo është hallka e fundit e procesit të unifikimit. Shiko, ka qenë një premtim që përpara 4 vjetësh për të unifikuar institucionet, për t'i bashkuar. U kuptua qartë që këto institucione, këto janë 3 kryesorët, por ka edhe një mori institucionesh tjera që merren me pronat. Problemi cili ka qenë? Unë kisha zyrën time, kisha letrat e mia I hapja dhe s'ia tregoja njeriu. Bashkimi kishte zyrën e vet, kishte letrat e veta I hapte dhe trajtonte prona pa ja treguar njeriu. Dhe gjitha këto pastaj kur shkonin ke hipoteka, mbi vendoseshin aty, megjithëse ne s'kishim marrë vesh me njëri tjetrin, mbi vendoseshin aty dhe bëheshin lëmsh. Atëherë logjika e parë është që të gjithë institucionet që kanë të bëjnë me pronën duhet të jenë në një çati jo në kuptimin fizik, por në një linjë komande që të rakordojnë me njëra tjetrën. Pra, nëse unë do kthej një pronë, duhet pyes dhe bashkimin. Bashkim, ti që merresh me legalizimin, kjo prona ka ndonjë ndërtim? Jo, nuk ka. Okej, ti që merresh me kalimin e pronave njësive bashkive, ka ndonjë problem në atë pronë? Jo, nuk ka. Pra bëhet një xhiro të gjithë institucioneve, rakordohen me njëri tjetrin dhe vetëm pas kësaj veprohet më tej për ta dhënë atë pronë apo për ta shqitur apo kështu me radhë. Kjo është logjika më minimale pse duhet të jenë të rakorduara. Kjo do bëj pastaj që nëse sot këto funksionojnë secili me hartat vetat, dhe Shqipërinë unë se marrë vesh që se matëm do të asnjëherë tamam sa është. Akoma nuk e dim. Sa nxjerr njëri se nxjerr tjetri. Dhe çdo institucion ka një hartë të vetëm të Shqipërisë me të cilën vepron. Të paktën të veprojmë të gjithë mbi një hartë. Dhe jo vetëm ne këto institucione, po duke vepruar institucionet e pronësisë me një hartë, me një hartë të saktë, të bashkuar, të unifikuar, dhe të gjithë piramida tjetër, prapavia tjetër institucionet të këtij vendi, Qezi, ujësjellësat, adresari, të gjithë institucionet, rrugët e kështu me radhë, të gjithë institucionet që kanë të bëjnë pastaj me hartografi, do përdorin atë hartografi dhe do jetë e saktë. Mahamendja, leitmotivi i qytetarëve, një pjesë atyre që kanë këtë lloj problematike me pronat është që më mbi vendosen pronat. Unë them me komshiun jam rregull, thotë hipoteka më mbi vendos. Natyrisht që qytetarët nuk janë të mbi vendosur, nuk janë njëri si për tjetrit. Janë secili ke shtëpia e vet. Kaosi është pikërisht për shkak të këtyre dokumentave që çdo institucioni ka prodhuar të pa unifikuara, që kur I bashkojnë pastaj tek hipoteka ju bëhen lëmsh njëri mbi tjetrin. Kjo është logjika e unifikimit të institucioneve, e cila është në fazën e vet finale, që do të thotë që me hapjen e sezonit të ri parlamentar, kalojnë në parlament, në fillimisht qeveri dhe pastaj në parlament, legjislacioni për trajtimin e gjithë proceseve tranzitore të pronësisë, pra këto procese që ne duhet I mbyllim. Imagjinon bashkim që kemi filluar të ndajmë tokën me ligjin 7501 në vitin 1991 dhe pas 27 vjetësh ne akoma ndajmë toka në fshat. Çerek shekulli. Kemi filluar të bëjmë legalizimet në 2005 dhe jemi akoma bëjmë legalizime. Kemi filluar të kthejmë pronat në 1993-shin, kthimi pronave dhe kthejmë akoma prona. Do të thënë, gjithë këto procese tranzitore duhen mbyllur dhe duhen unifikuar dhe regjistruar në një hartë të unifikuar. Ka ndonjë objektiv se kur mund të mbyllen të gjitha këto apo? Atëherë, në qoftë se
ta se më hundën me dorë. Gjithçka mbyllet brenda këtij viti, që do të thotë gjithë procesi legjislativ, që është vërtet shumë i komplikuar dhe shumë i ngarkuar me praktika, sepse duhet të imagjinojmë që e them me bindje, gjithë proceset e pronësisë është procesi administrativ më i komplikuar në vend. Mahamendja mund të jetë më i komplikuar se fizika bërthamore, për sa e kemi ngatruar, sepse veç lëmshit të ligjeve dhe të hartave dhe të akteve që vepron çdo institucion, kemi edhe lëmshin në vite. Dhe një proces që ti ke filluar në 91-shin, pastaj 93-shin ke ndarë tokën, pastaj 95-ën ka dalë pronar tjetër, pastaj 97-ën ke shkuar në gjyq, pastaj ka dalë në kohën që ti po bëje gjyqin ka ndryshuar ai ligji, pastaj kur ke mbaruar gjyqin ka vdekur baba dhe duhet shkosh të ndash pronën nga fillimi, pastaj është gjë e pabesueshme. Kështu që nëse mbyllim brenda fundit të këtij viti legjislacionin me gjithë barrën e vet të problematikave, menjëherë që nga 1 janari fillon procesimi i këtij legjislacioni të ri me një frym komplet të re në fokusimin e trajtimit të procedurave dhe të regjistrimit të tyre, për të mbyllur proceset tranzitore brenda këtij mandati. Pra të themi brenda 2021-2022 do të jenë mbyllur të gjithë proceset tranzitore që përmenda fare pak në fund një nga ato që është nga më të stërzgjaturit, që është AMTP-t e famshme, aktet e marrjes tokës përdorim në fshat. Fshatarët që ende sot, më tepër se gjysma e tyre, nuk i kanë ende të regjistruara. Dhe shumica e tyre që i kanë të regjistruar, pra në rreth 450.000 familje fshatare që kanë marrë tokë me ligjin 751, mbi 200.000 kanë të paregjistruara dhe në 250.000 që i kanë të regjistruar, rreth 200.000 për tyre i kanë të gabuara regjistrimet. Dhe ju dalin tokat mbi njëri tjetrin dhe pastaj është kollaj të shkosh ke Niko Peleshi, ke Ministria e Bujqësisë dhe të thuar që dua ta marr këtë dhe Niko atë ke gjithë vullnetin e vet, Niko dhe qeveria bashkë, ke gjithë vullnetin e vet për t'ia dhënë koncesionin, për të dhënë farat, për të dhënë kontributet që jepen për bujqësinë e kështu me radhë, për blegtorin, kur ai pastaj i thon, dakor, sill dokumente e pronësisë, nuk e kam, nuk e nxjerr dot, ose edhe kur e nxjerr më del mbi fshatarin tjetër që duhet shkojnë në gjyq dhe po i thënë gjyq e ke vrarë tjetrin. Sa i thotë do punoj tokën apo të shkojnë në gjyqe. Ndërkohë po të rikthehemi ankesave që bëjnë qytetarët her pas here. Më kujtohet biseda që bënte një grua e cila thoshte jam ngjitur me motrën, motra është legalizuar, ndërtimi që ka bërë, unë jo. A ka kritere selektive kur bën të legalizim apo çfarë ndodh në këtë rast? Patjetër që ka kritere që dallojnë gjërat. Problemi këtij lloji u ndesh pafund dhe gjëja e parë që mendon çdo njeri për shkak edhe të Shqipërisë që kështu e kemi ndërtuar është duan lek. Pse motrës ja bën, mua s'ma bën. Ajo mendohet. Pa diskutim. Gjëja e parë që mendohet. Dhe pa diskutim nuk e vën në diskutim që ka raste të tilla. Unë vetë kam denoncuar sa dua, drejtorit tonë kanë denoncuar, të gjithë proceset që bashkëpunojnë her pas here nxjerrin problematika të tilla, por nuk është ky thelbi që ndodhin këto. Bie fjala, parcela që ka motrën ka do kaloj një rrugë. Dhe aty bllokohet legalizimi. Ngjitur janë. Tys të zë, se rruga do kaloj këtu, Tys të zë se e larg, unë që jam ngjitur me rrugën me zë. Si ta shpjegojmë ty tani që këtë punë e rrugës ti më një herë do thuash e favorizuar i dim në këtë punë, kjo është punë lekë, pa le mos tregon rrugën mua. Ta ty të bien krahas se si t'ia shpjegosh atij që të bie rruga. Apo ka një nen shumë të drejtë tek ligji i legalizimeve, që thotë që në zonat që ka pronar, pra toka është me pronar, nuk është toka jote, por është me pronar, në qoftë se aty plani rregullues i bashkisë parashikon ndërtime mbi 6 kate, ndërpritet legalizimi jot dhe duhet merresh vesh me pronarin. Se ka dhe një logjikë që tani ka drejt ai pronari kur në tokën e tij do ndërtohet pallat, a kam të drejtë dhe unë dhe që të përfitoj dhe unë? Pra kjo është logjika e atij neni, është një logjikë për t'ju dhënë
të dy palëve drejtim. Dhe për të përfituar të dy palët, pra dhe ti që ke ndërtuar paleja aty, mos mbetesh pa shtëpi, do marrësh ka i pallati që do ndërtohet, po dhe pronari ka drejtën të përfitojë dhe ai, po. Kur ka studime mbi 6 kat, kjo logjika e ligjit. Tani, kanë filluar legalizimet në atë zonë, e bëri pari, dyti, treti. Ndërkohë, bashkia bën planin rregullues dhe parashikon ndërtime. Stop, ndërpriten legalizimet sepse thuhet ka ndërtime të larta aty, me të drejtë. Drejtoria thotë ka ndërtime të larta për të ndërtuar, kështu që ndërpritjen legalizimet, shko merro vesh me pronarin, kur të merresh vesh, vazhdon legalizimi. Pse kom shiu t'ja bët mos pa bëni? Prap me njëherë shkon mendja për korrupsion. Gjithmonë e them këtë për gjithmonë e them pa përjashtuar rastet, por shikoni mirë atë përgjigjen në këto raste do të thoya qytetarëve dy gjëra. E para, bëni kërkesë me shkrim pranë institucionit. Pse nuk më bëhet legalizimi në këtë vend? Në atë moment nuk bën vaki që një drejtora Luiznit të ta dredhi. Ose të thoj një gjë që s'është, sepse me atë ti do shkosh në gjyq pastaj. Ose ti do të denoncosh ke drejtori i përgjithshëm. Të pëlqen drejtori i përgjithshëm ka ministri, të pëlqen përgjigja e ministrisë ka kryeministër, ku mund ta ankohesh. Por pra bëj kërkesë me shkrim dhe prit përgjigjen me shkrim. Me cilën pastaj post qeve dakord mund ta kërkosh dhe më lart shpjegimi o kështu me radhë, por ama bëj në rastet kur ju thuhet ka kanal kulluz, kalon rruga, kalon linja tensionit lart, ka studime të larta se është tokë me ish pronar e kështu me radhë, është zonë shkolle, ka ca kritere tani, se po t'ishte pa kritere legalizimi, atëherë s'ka nevojë të bëjë fare legalizimi, thuhet gjithë ti gëzoni shtëpia dhe rini në shtëpi. Dhe në këto raste atëherë bëni kërkesë me shkrim për institucionit dhe kërkoni përgjigje me shkrim nga institucioni, të detajuar nga institucioni. E ka gjithë detyrën brenda 10, mos them afat kohor, pra brenda normës ligjore të kthej përgjigje çdo drejtori. Ndërkohë legalizimi i pallateve si po shkon? Në qoftë se gjithë procesi legalizimi, gjithë proceset e pronësisë janë të komplikuarat. Brenda këto të legalizime janë të mbi komplikuara. Brenda legalizimit, procesi legalizimit të pallateve të braktisura i quajmë, po janë disa kategori aty, është një vepër arti e komplikacionit. Sepse gjithë problemeve të tjera i shtohet dhe fakti që ke pronarin që ndoshta s'ka marrë akoma lekët, pronari i pallatit. S'ka marrë gjithë lekët nga gjithë banorët dhe ju thotë dhe këtejna sabotonerën, a thotë jo, mos e bëni legalizimin, këtej janë banorët që mbërtasin. Bëjnë letra, thrasin ke ty, marrin telefon, pse s'na vazhdojnë legalizimin. Këtej është pronari që thotë mos vazhdojnë legalizimin se s'kan dhënë lekët. Andaj del pronari truallit që thotë që shikoj se ka bërë një shtesë pa leje dhe s'ka dhënë pjesë ke shtesa pa leje, kështu që po vazhdohet legalizimin do i hedh në gjyq. Këtej dalin merremi me banorët janë 40, 4 vinë, 10 nuk vinë, 5 duan të vinë po s'kan lekë të paguajnë tarifën. E kështu me radhë problemet të pafundme. Midis tyre pastaj 4 të tjerë janë që nuk e kanë pa apartamentin e tyre, po kanë hyrë me qira. I ka fut pronari i apartamentit me qira dhe aplikojnë ke neve si pronar të vërtet, duke na futur dhe në sherrë dhe në gjyqe me banorë të tjerë, se thotë që vjen e thotë që është apartamenti im në një kohë që është me qira. 2 të tjerë janë në Amerikë dhe thonë shiko se kur të vim neve do të thënë është një gjë pabesueshme. Kërkon një vullnet të jashtëzakonshëm, institucioni e ka, për fat të keq, do thoja, deri tani vetëm në Tiranë ka ecur mirë procesi i legalizimit të pallateve. Në Tiranë janë bërë 102 pallate të legalizuara deri tani, ka shumë të tjera akoma për të bërë. Kanë filluar disa qytete të tjera të futen në procedurë duke të fusin pallate në procedurë. Durrësi ka filluar, ka sjell shembujt e parë, por kemi rënë dakord që këta punonjësit e Durrësit të vinë në Tiranë të mundojnë të marrin një eksperiencë, pra si funksionon procesi, si trajtohen gjithë këto që unë e them ndonjëherë aftësia e shqiptarëve për t'ia hedhur ligjit, ja tejkonon shumë aftësisë së çdo shteti për të bërë ligje. Po, kanë shumë fantazi në këtë. Fantazia është e pabesueshme. Dhe prapë në këtë pikë do ju drejtohesha, është e turpshme që një qytetar që jeton me qera në një apartament aty, në një pallat që është për t'u legalizuar, e sjell letrat për ta legalizuar në emrin e vet. Do si e zë gjumin dark që po ja vjedh dikujt pronën.
ose pronari që i ka marrë parat nga një qytetar, pronari një pallati, ndërtuesi, që i ka marrë parat nga një qytetar dhe ja ka shit apartamentin, pastaj ja shet dhe një apartament, ja shet dhe një qytetari tjetër, që përplasin pastaj këta të dy ke njëti apartament. Realisht nuk e kuptoj, ja më thuaj ti bashkim, si mund të rish përballë një çifti të ri që sa ka marrë që sa është martuar dhe po ndoron do blej një apartament, si mund të rish përballë dhe ta gënjesh duke ditur që po i shet një apartament që ja ke dhënë dikujt tjetër. Do po i shkatron jetën atyre. Po i shkatron jetën atyre, po i shkatron jetën dhe pastaj edhe gjithë objekti i cili mbetet për vite të tëra duke u sjellë vërdall për të mbaruar procedurat. E them këtë pjesë për t'i bërë thirrje sado paktit e mundur koshiencës morale të çdo njeriu. Në fundit shoqëria është një bashkësi njerëzish të cilët duhet të kenë një minimum morali kur flasin me njëri tjetrin dhe kur bën tratativa me njëri tjetrin. Kemi folur gjithmonë që i kemi mbyll kontratat me dhënie dore jetë mod shqiptarët dhe njëri tjetrin, tani ka arrit puna që dhe me letra mashtrohet dhe gënjehet në këtë farfeje. Megjithatë, për ta mbyllur procesin e legalizimit të pallateve, do thoja qytetarëve, bashkohuni brenda çdo pallati, nxirrni një përfaqësi, nuk ka pallat që nuk ka një jurist, po që i pallat me 30 apartamente, do ketë një jurist aty brenda, do ketë një inxhinier aty brenda dhe një administrator, një person që keni besim, bëjni bashk letrat ke ai dhe ai të vike zyrat tona. Pra nuk ka kuptim që vinë 60 banorë, secili një vjen një ditë dhe bëhet vetëm kaos tek neve. Dhe çfarë thot njëri sot tjetri. Pra, bashkohuni me njëri tjetrin dhe nxirrni një përfaqësi që të ndjeki procedurat ke neve. Dhe ne pastaj kemi një përfaqësues që fillojmë diskutojmë. Projektin e kemi gjetur. Okej, se i gjetëm ke pronari. Na duhet dhe kjo gjë. Po prit, kemi gjetur një pjesë projektit, atëherë na duhet kush ka letra, sillni se duhet hartojmë listat e sakta të banorëve. Se imagjinoni, çdo më thën bashkim që për një pallat të banuar me 50-60 familje, të duhet kur s'ke projektin, sepse kur nuk e ke fare projektin e pallatit, të shkosh dhe ta bëj zyra jonë. Duhet hy dhomë më dhomë, shtëpi më shtëpi, duhet trokasi, një është, një s'është, duhet hy ke banja, të bëj gjithë matjet. Imagjinosh çfarë pune kolosale është. Për të arritur deri në fund. Po, ndërkohë nëse qytetarët për këtë problem ose për probleme të tjera që kanë vinë në zyrat e Luiznit, çfarë premtoni që ata do të gjejnë atje? Premtojmë njërë në fillim nervat qeliku nga punonësit tanë për të duruar të gjithë nervat e qelikta të qytetarëve që ju janë bërë dhe ju janë nderur në këto vite që si tel kitare. Ky është fillimi. Pra të durojmë dhe të mbledhim, mundohemi të kuptojmë problemin që se si e ka njëri nuk e ka tjetri. Dhe pas kësaj fillon gjithë procesi tjetër. Ajo që thash në fillim që nuk e bëjmë dot nga zyra legalizimin, nuk e merr dot i legalizimin duke ndënjur në shtëpi. Të bashkëpunojmë me njëri tjetrin për të plotësuar dokumentacion i cili është i domosdoshëm edhe duke pas parasysh edhe një gjë tjetër. Bashkim ne po marrim sot pronat, flasim për kthimin e pronave dhe po nxjerrim letra të 80, 90, 100 vjet përpara të Turqisë akoma për të marrë pronën. Pra kupton sa e rëndësishme është dokumenti pronësisë. Nga kjo anë marrja e tapisë shtëpisë është dokumenti më i rëndësishëm që mund të ketë një familjar për pronën, që do i shërbejë për 20, 30, 40, 50 vjet, për të mos thënë më shumë. Kështu që më mirë vonohemi një ditë sot kur e merr atë dokument dhe të jetë e sigurt, sesa me ulërima me të bërtitura të dy palët shpejt dhe të mos jemi në gjendje pastaj pas 6 muajsh të fillojmë nga fillimi, jo është bërë gabim, jo po nuk kisha edhe këtë se u thash, jo po jam zënë me vllajin, po nuk ja u thash që jam zënë me vllajin dhe tani vjen edhe vllai thotë dua pjesë ke shtëpia, hajde shkojmë në gjyq e kështu me radhë. Gjithmonë pa vënë në diskutim dhe gjithë problematikat që kanë ka institucioni, që kanë dhe punonësit tanë, pa diskutim. Punonësit tanë di unë si ju flas. Këtu po mundem të ju flas qytetarëve. Këtu po kërkoni bashkëpunimin me qytetarëve dhe durimin dhe plotësimin e sa ti dhe mundur të ndjekjen e dokumentacionit. Dokumentacioni minimal i domosdoshëm që kemi kërkuar, sepse po japim letrën më të rëndësishme që ka merr një qytetar për shtëpinë e vet. Zotë Lame, unë ju falenderoj për këto mesazhe që përcjellni përmes ekranit këtë mëngjes. Faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit dhe juve. Tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.